E shikoni këtë burr me bursalin, veshur bukur, që i hedh hapat i qetë dhe me kujdes. Kështu është veshur dhe ka ecur gjithmonë. Këtë edukante ritëm ruan edhe sot. Askush nuk e beson që ka mbushur 88 vjeç, duket dy fish më i ri, megjithse ka punuar dy fishin e viteve që mban mbi shpinë. Çdo ditë bën ritualin e përhershëm nga shtëpia për në teatrin kombëtar. Vjen i malluar, shkel me nostalgji pragun e teatrit. E pra, ky burr i moshuar është një nga korifejt e regjisurës shqiptare. Ai gjithmonë është dalluar për një horizont të gjerë, të thellë, do thoja teorikë, përsa i përket në veçanti teatrit. E folër në teatr duhet tjetë me kulturë, fjala artistike, ishte largë jargoneve, largë banaliteteve. Kundërton dhe mizanskenat ishte tepër i kursyer, me hapsirë, me gjersi, me elegancë, dhe dekoret me ngarkesë nuk para i pranonte. Falë stilit të ti realist, për mua a i mbetet një nga regjisorët më elegant, më mishije që unë kam punuar. Mjallaqi ishte tepër i dhen ndaj dramaturgjisë kombëtare. Edhe kishte një bindje të tillë, të cilën edhe sot kur jam e ndjej të përforcuar, që nuk mund të ketë një teatr shqiptar pa një dramaturgji shqiptar. Unë e vlerësoj Mjallaqin jo vetëm si njeri, po mi gjitha si talent i radhë. Mjallaqi e ka thënë vetë, është kujtim i jetë zakonshëm, në arshivat tona puna, çdo punë Mjallaqi Luarasi. Lumaj që ka punu me të. Dhe Luarasi më bënte përshtypje, se gjithmonë ishte njeriu që dramaturgjinë kombëtare e afronte sidomos pjesët të cilat ishin, si me thënë, më të avancuara, më në avangard. Dhe vijare e që ato pjesë që Luarasi i mbronde, si të them, ato kritikoheshin nga koha, nga sistemi. Vlerat e mëdha që ka Mjallaqi Luarasi janë të njohura në fushën e regjizurës, në fushën e teatrologjisë, në fushën e botimeve për teatrin, në diskutimet, ku ai është shumë elokuent. Është një personalitet i shquar me një aktivitet të gjatë, gati 60 vjeçar. Ai është një regjisor që vlerëson shumë zemrën e teatrit, thelbin e teatrit, që është fjala në skenë. Logjika e brendshme, proi i brendshëm i arsyetimit që ndërton profilin e çdo personazhi, dhe pastaj të tërë gamën e personazheve, është një aspekt që qëmtohet në mënyrë gati kapilare nga profesor Luarasi. Thelbi i dramaturgjisë të tij parashikon të ku po shkon të shoqëria. Fokusi im si fmi, si e bia, unë jam ndjerë shumë e sigurt me babin, gjithë jetën. Mi jep të një lloj sigurie dhe duke mos qenë prezent. Babi është i rallë në të drejtim, me aktivitetin dhe me vitalitetin e tij. Deri 87 vjeç, të jesh dhe me thënë në atë gjendje vitaliteti dhe kërkus në e vetës vetë akoma, është një gjë shumë e rallë. Dhe kjo na inspiron edhe neve si fëmi. Na inspiron që jeta vazhdon dhe jeta është e vlefshme për të jetuar. Ky është regjisori i mirënjohur, Mihal Luarasi, më i suksesshmi dhe më i nderuari për artin e tij, dhe njëkohësisht më i ndëshkuari e më i persekutuari po prej artit të tij. Por ai u ngrit dhe shkëlqeu akoma më shumë si mjeshtër i madh në regjisur, si dramaturg i shquar dhe si personalitet i kritikës së artit skenik. Lindi në Korçë, më 16 shtator 1929. Mjali është fruti i dashurisë së dy prindërve intelektual nga familje patriotike të Kolonjës dhe Korçës.
Mihali dhe dy motrat e ti u rritën me shumë dashuri prindërore e u edukuan me vlera familjare patriotike në ambientin frymëzues në Korçën e viteve 30. Por kjo lumturi zgjati fare pak. Babai ndahet nga jeta në vitin 1938, duke lënë Mihalin në moshën 9 vjeçare, shumë të vogël, por me përgjegjësi të madhe. U bë, si të thuash, burri i familjes, por me një trishtim dhe mbyllje në vetvete nga kjo humbje. Për t'i larguar këtë trishtim, e ëma i zgjoi dëshirën për librat dhe botën e kinemas. Zuri miqësi me Bileta Shitësit, duke i ndihmuar në pastrimin e sallës, dhe ata e fusnin falas për të parë filma. U magjeps aq shumë mbas artit të shtatë, sa filloi të mblidhte copat e prera të filmave. Me sa dukej, në ato montazhe fëminore, po trokiste talenti i një artisti të ardhshëm. Korça, si të gjithë qytetet e Shqipërisë, u përfshi nga lufta nacional-shirimtare kundër pushtuesit fashistë. Mihali 13-14 vjeçar nuk arriti të mbaronte as vitin e fundit të shkollës unike. Qyteti i Korçës u bombardua dhe ëma për të shpëtuar familjen u strehua te disa miq në fshatin Dardh. Mihali takohet rastësisht me një djalë të ri, partizan të brigadës së nën sulmuese. Ky takim ndryshon rrjedhën e jetës së tij. Mihali i ndjeshëm dhe romantik, i ngazëlluar dhe i frymzuar nga fjalët e djaloshit partizan, i lë një cop letër të ëmës dhe gjendet në radhët e brigadës së nën sulmuese. Pas çlirimit të Korçës, djaloshi 15 vjeçar tani e ndjente veten më të bururuar, e kishte të drejtë jo vetëm të ndronte, por edhe të realizonte pasionin e tij për artin. Ai pati recituar edhe me grupin teatror të brigadës kur jepnin shfaqje në përfshatrat e çliruara. Dhe kishte kuptuar se ishin ndryshe emocionet që t'japin artistët në filma e ndryshe emocionet kur interpreton vetë. Në vitin 1946, u hap në Tiranë Liceu Artistik, i cili aso kohë kishte vlerën e një instituti. Kjo shkollë u konceptua si një vatër artistike kombëtare, me status të veçantë që brenda sistemit arsimor të shërbente për edukimin artistik të talenteve të reja në rang republike. Me të dëgjuar për hapjen e shkollës, Mihali vjen në Tiranë. Për fat të keq, nuk u pranua, pasi nuk kishte mbaruar uniken. Por pas një viti shumë të lodhshëm, konkuroi dhe fitoi në degën e artit dramatik. Lexonte shumë letërsi dhe dramaturgji kombëtare dhe të huaj. Nga gjithë këto leximë, u befasua, pësoj shok, aqsa filloi të ndryshoi mendësi. Më parë kishte besuar me fanatizëm se lirin ta jep vetëm pushka, por tani po bindej se lirin e vërtet ta jep më shumë dituria. Mihali në shkollë kuptoi se drama pas kishte qenë jo letërsi për të lexuar, por veprim skenik dhe folur e bukur, ku pa bërtitur të emocionosh spektatorin deri në radhën e fundit të sallës. Madje drama pas kishte qenë një univers i tërë që kërkonte të gjitha llojet e arteve, koreografin me mizanskenat dhe plastikën, pikturën me dekorin, kostumet dhe hijen, dritat e ndriçimit. Muzikën, në funksion të idesë së veprës, elemente muzikore ishin dhe temporitmi në pauzat apo në tri pikat e tekstit. Të gjitha këto, Mihali i përvetsoi me shumë dëshire pasion. Por atë filloi ta brengoste diçka që nuk guxonte t'ia thoshte as vetes. Në këtë gjendje të dyzuar, për herë të parë, nisi të pelbëzonte me dhimbje disa fjalë që pa e kuptuar as vetë, rodhën e u bën poezi. Gjithë pylli, ja, po zgjohet, e qielli që tër natën lëshoi rufe e shi, u hap në kaltërsi. Veçlisi mbet ashtu, i djegur dhe i thyer. E sot e gjithë jetën, a i du të ri atje, se trupi nuk përkulli nda jerës sërmbyer. D
donte të zbuste sa do pak brengën që e rëndonte, por brenga sa vinte rritej. Arriti në vitin e maturës, edhe Mihali po shqetësohej gjithnjë më shumë, se ndryshe nga shokët, i duke që nuk e kishte zërin e plot për aktor dhe fizikisht qenë nën mesatar. Nuk donte kurse si të dorëzohej vet, priste t'ja thoshnin të tjerët. Dhe një ditë, ata e thirrën vërtet në drejtori, i komunikuan se do t'a dërgonin të studionte në Hungari për regjizor teatri. Ishin vitet 50. Edhe për mua ishte dalja për të parë e shtetit. Budapesti ishte një qytet fantastik, sepse ishte edhe me tradita kulturore, nuk ishte thjesht i bërë, të shti. Kishte gjithçka, ishte antikitet, por mbi të gjitha njerëzit. Hungarezët ishin popull shumë i ngrohtë, shumë i dashur, shumë i afrushëm. Mihalin e përpiu dhe e hutoi ky qytet madhështor e i bukur si një pikturë gjallë. Budapestin, këtë mbretresh në zemrët e Europës, jo më kotë kanë quajtur Perla e Danubit. Ndërsa në mjediset dhe auditoret e Akademisë së Teatrit dhe Filmit, Mihali kuptoi vlera akoma më të çmuara kulturore, e mbi të gjitha, pse Budapestin e quajnë qytetin e lirisë. Liri mendimi, student pedagog, liri mendimi kudo, në marrëdhëniet me njerëzit. Akademia ishte themeluar në 1863 atje. Po këto kishin marrëdhënie të shumë anshme. Në Budapest nuk kishte javë që të mos vinin të bënin shfaqje teatrit nga vendet tjera. Nuk mbeti shtet nga Europa që nuk erdhi të bënte shfaqje atje, vazhdimisht bënin shfaqje. Edhe me një organizim fantastik, me një sistem përkthimi, që të mos humbisni asnjë fjalë nga ndaj do thuash atje. Por regjisora e ty, siç e thash, kishte një gjë të veçantë që ata ngulnin këmbë që ti të shprehesh për vendin tënd atje. Me këdo, sidomos me ata pedagogët atje, profesorët e atjeshtën, që u caktuam për të punuar me mua atje, ishte një gjë e tillë që nuk kishte një përçmim për vendet e vogla nga vija unë, për vendet përfometro, si ishte atyre Shqipëria. Jo, për kundrazi. Mirë pa, edhe në këtë fushë këptun, unë ishte një qik i vonuar, sepse ata më thanë, e din, Shqipëria është vendi i Skënderbeut. Kështu që më thonë, ata mua për Skënderbeut. Profesorët ishin me traditë shumë, ishin të gjithë, ishin të vjetër. Edhe kishin traditë në tyre. Regjizura në Hungari ishte shumë originale. Njohja me njerion, kryesorja, gjatë punës për zbërthimin e personazhit dhe të veprës dramatike, njohja me njerion, jo si qenje ideologjike, se ka mësuar atje dhe me këtë shkollë na vjen këtu, me këtë shkollë bashkë atje, kishin këta anë humane, shumë të rallë, pasaj më vonë e kuptova që kjo vinte vetë nga natyra e këtij populli. Nga kjo jetë e gjallë, e larmishme dhe e lirë, Mihalit i dukej sikur ndodhej në një botë tjetër, por i gurgullonin vetvetiu poezi të reja. Madje tani po e çmonte poezinë si thelbin e të gjitha arteve. Ajo pas kishte qenë sintezë si drama, melodi si muzika, drithije si piktura. Mihali vendosi që vargjet e tij t'i botoi në shtypin letrar të Budapestit. Ada, sytë tu. Gjukacit e rept që ndodhen kudo, kur shikimim
rrëshqet mbi sy të tjerë. Mbi buzë e gjinë krenar joshës, mbi gjithë shka që e ndalon pak të ju një shenjtë. Por ky frymëzim poetik, dehur nga liria, nuk zgjati shumë. Mjalin e thirën ambasadën shqiptare, i hoqën veshin për vargjet e turpshme që binin desh mbi moralin socialist edhe urdhëronin të mos shkruaj kur më të tilla gjërat dekadente. Ishte plasaritja e parë që psoj edhe që kuptoj sa larg ishte mentaliteti i vendit të ti me atë të vendit ku po studionte. Ndihej i dyzuar. Ishi detyrimi i shkollës që studenti janë që mbaron këtu, do shkoj të vej në vendin e vetë një vepër dramatike. Do vej këtu për finale, për diplomimin që ishte dy vepra, një këtu, një atje, por për ata atje do merrem vesh me shtetin e të atyre. A e duan ata këtë vepër? Këta caktuan, atje Shilerin. Pas 6 vitesh studimi, Mihali po kthehet në atë dhe. Vjen për të mbrojtur diplomën me tragjedin, intrigë dhe dashuri të Shilerit. Mihali ishte i sigurt që stili i Shilerit ishte liriko-heroik, dhe shqetësimi i tij vetëm ishte se si do të pres publiku shqiptar Shilerin, këtë tribun të lirisë dhe dashurisë. Veprën e kishte zbërthyer deri në imtësi. Jetonte me personazhet, lëvizjet e tyre, madje kishte përcaktuar edhe aktorët që do t'interpretonin. Muaj të tërë pune, plot për kushtim. Zbërthimi i platformës regjisoriale me trupën, realizimi i dekorit, gjetja e muzikës funksionale, provat në tavolin, kalimi në skenë dhe konkretizimi i mizanskenave e deri te prova e përgjithshme para këshillit artistik dhe censurës të pamëshirshme partijake. Të gjithë prisnin vlerësimin, pritje torturuese, heshtje frikshme, por fati pas kishte qenë i bardhë, sepse udhëheqësia saj kohe, Enver Hoxha, ishte shprehur diku me simpati për Shilerin dhe gjithçka kaloi për mrekulli. Shfaqja në publik pati sukses të jashtëzakonshëm. Duartrokitje, ovacione pa mbarim, një triumf i vërtet për regjisorin Mihal Luarasi dhe aktorët e shquar Naim Frashëri, Loro Kovaçi, Prokop Mima, Sander Prosi, Marie Logoreci e të tjerë. Premiera u dha më 10 janar 1957 në një sallë ku nuk pati asnjëherë vende bosh. Aktori Naim Frashëri u nderua me çmimin e Republikës për rolin e Ferdinandit. Mbrojtja shkëlqyeshme e kësaj shfaqjeje dhe veçanërisht jehona e bujshme me Shilerin e konfirmuan plotësisht si një regjisor me talent të veçantë. Dramaturgjia e huaj ishte në modë në atë kohë. Edhe ky konkretisht kur kish ardhur nga Hungaria kishte vënë intrigë dashurie të Shilerit. Edhe kish vënë me mjaft sukses. Këtë e ka vënë rreth vitit 1956, 57, por ama kur vajtëm ne në shkollë ajo ishte në repertor intrigë dashurie dhe luaj. Dhe ja po thuaj çdo natë kur jepej intrigë dashurie dhe e ndiqja dhe e shikoja. E kishte vënë mjaft mirë. Një kryevepër e dramaturgjisë botërore, jo për vetë mesazhet që transmeton në emër të dinjitetit njerëzor, por dhe të dramacitetit të brendshëm, të thyerjeve emocionale, edhe të personaliteteve që skalit autori. Që në atë kohë ai tronditi. Sa po u kthyen atë, u projektua në institucionin më të ri dhe më të rëndësishëm të atyre viteve, drejtor i televizionit shqiptar. Por për ironi të kritereve të aso kohe, nëse ishte më i përshtatshmi profesionalisht, Mihali nuk ishte antar partije. Ndaj u anullua ky emrim. Ai emërohet regjisor në teatrin e estradës. Në estrad, regjisori Luarasi solli një frymë krejtësisht të re. Së pari i zhduku skematizmin dhe interpretimin amatoresk të aktorëve, rriti i zhdërvjellësinë e mizanskenave, e mbi të gjitha ndryshoi konceptimin e shfaqjes nga varjete monotone pas një lidhje në varjete me bosht, ku në qendër vepronte një personazh dhe problemet gërshetoheshin nëpërmjet humorit të këtij personazhi. Gjithashtu vuri në skenë dhe komeditë të plota, Koltuku magjik dhe Ëndra në diell. Ndërkohë, regjisorin Luarasi e kërkonin dhe institucionet të tjera, si ansambli i këngëve dhe valëve populore,
teksa një herë shjepte edhe mësim mjeshtrie në lice e më pas si pedagog në shkollën e lartë të aktorëve Aleksandër Mojsiu. Vlerat e pedagogjike janë edhe më të mëdha se sa si regjisor, sepse do ta quajmë një bujk të kujdesshëm që ka mbjell, ka hedhur farën, edhe ka rritur, edhe ka krasitur kaq artistët të mrekullueshëm. Kishte një formim kulturor të mrekullueshëm, kishte një mënyrë të konceptuari të aktrimit dhe të recitimit aq të shquar dhe aq të mirë sa bënte ferk. Edhe unë nuk besoj që të ketë arritur deri tani në një pedagog që të ketë patur atë dashuri dhe atë veneracion për gjuhën shqipe, e cila zakonisht në teatr kalohet shkeleshko, kurse tek ai si thua rrithte ligjërimi i gjuhës shqipe me drejt shkrimin me të tërë. Mjellaqi ishte të rriqte patjetër dashurinë e studentëve dhe studentët e tij, nëse një pedagog ka sjell edukimin, sa më mirë të jetë pedagogu, aq më të mirë do jenë edhe nxënësit e tij. Edhe na thonë që të folurin skenik do na i jap regjizori i teatrit të estradës që qenë në atë kohë, ai që stabil në teatrin e estradës, i cili ka studiuar në Ungari. Kjo ka studiuar në Ungari ishte një gjë e papritur dhe një gjë e madhe për neve. Erdhi shumë mirë, nuk ma mbushi syrin shumë. Ishte si paraqitje fizike. Si paraqitje fizike, por ishte elegant në veshje. Po e shikoj edhe me një lloj inati, sepse mora vesh që ishte martuar me shoqen time të feminisë, me Edi Mirditën, po na mori në fillim historinë e Skënderbeut të Fanolit. Copa nga historia në simesin e parë, me këtë jemi paraqitur, me copa nga, dhe mbaj mend mua më ka rënë vdekja e Skënderbeut. Ishte shumë fanatik në letërsinë shqiptare. Dhe më vonë, siç mora vesh, siç kuptova nga jeta, ai ishte edhe në dramaturgjinë kombëtare fanatik. Me studentët, me neve, ai vuri një pjesë çuditërisht për atë kohë, domethënë, ai gjeti me kursin ton një dashuri e tillë e Pavel Kohutit, që ishte një pjesë dramaturgji lindore, po shumë e suksesshme, dhe një dramaturgji për kohën, sidomos për Shqipërinë, ishte në majtë të thikës. Kjo është edhe. Edhe kur mbëtën në një djalë propozim, i kapësha pasaj mrapa i gjushë, me gurder sa i tikë të të largoheshe. Pasaj si gudu këtë mosha bëndë vetën, gradualisht, kupton, fillojnë piqet, fillojnë ndjenjat, fillojnë gjë gjë, ka kohën e vetë, kupton, dhe fillova të bie, po, sot e kësa ditë, akoma nuk i kam lënë qapë këmë dhe që. Askush nuk do të besonte që Edi Mirdita, një çuplin kapriqoze sa e qeshur, aq edhe e sertë, me zë të fortë, e sjellje djali, e flok të shkurtra, jashtë rregullave të kohës, por e bukur si një siren, i kishte rrëmbyer aq shumë zemrën këtij regjisori të talentuar, që kishte studiuar jashtë dhe ishte bërë i famshëm sapo kishte ardhur, por që për hir të së vërtetës kishte ca diferencë moshe me atë vajzë. Por ja që kryeneçësia e saj kaq e pat, sepse nuk kishte hasur një njerëz kaq të veçantë. Ajo vinte re se Mihali respektonte këdo dashamirës, i qetë dhe i vëmendshëm me të gjithë, dhe të ngjallte besim e siguri. Edhe Mihali, me sa dukej, po dashurohej pas Edit, nga që kish kuptuar se të dy i bashkonte e njëjta ndjenjë, liria. Mihali lumturohej kur parafyturonte që me Edin aktore dhe vetë regjisor, të dy së bashku do t'i faleshin skenës, ati tempulli që për Mihalin ishte kuptimi i jetës së tij. A dhe fillon kështu epoka e lavdisë të tyre. Mihal Urasi
soli risi në gjuhën e teatrit shqiptar, duke vënë në skenë premiera të reja me një frymëzim të papar. Ai përdori nga të parët parimin e retrospektivës, duke copëzuar dhe duke sjellë në veprim ngjarjen dramatike. Po ashtu, ai përdori parimin brechtian të ndërprerjes së aksionit të vijueshëm në skenë, si dhe daljen e futjes në rol të aktorëve gjatë lojës së tyre. Të gjitha këto në dekoret e lehta dhe konvencionale. Tashmë ishte mbruar regjisor në teatrin popullor, ku kulmin e arriti me shfaqjen Dhelpra dhe Rusht të Figueredos. Kur vuri në skenë Dhelpra dhe Rusht e Zopin të autorit brazilian Figueredo, mënyra si punoi ishte tepër poetike, do të thoja. Të kujton dhe atik antikitetin me ato lëvizjet e ti, ati qera. Dhe është quajtur atë vit çfaqja më elegante, më e bukur dhe kritika është shprehur jashtëzakonisht mirë. Dhe me të drejtë në këtë çfaqje ai mori çmimin e parë në festivalin e dytë teatror. Dhelpra dhe Rusht e Figueredos është një nga kryeveprat që ai ka bënë. Një çfaqje brillante, e trajtuar me poezi dhe elegancë, nëpërmjet lojës së aktorëve, plastikës, elementeve të tjera fizike. Mihal Urasi në këtë çfaqje aplikoi me finesë ritualin, ritmin poetik të fjalës, hieshin e lëvizjeve, forcën ekspresive të gjestit, të trupit e të tjerë. Kjo shfaqje fitoi çmimin e parë në festivalin e dytë të teatrove, që u dha 240 herë, duke u kthyer kështu në një ngjarje të madhe teatrore. Dhe pa dërusht, si që thonë kritikët e këtushëm, që atere që u shfaqë këtu, nuk patit përsëritës më, do më thonë, nuk u vumë më një çfaqje e tillë në skenë, si ajo. Ti gënjen, ti e bën këtë që të më shpëtosh mua, prandaj gënjen. E shikon kësant, këtë e bëri krye jote. Edhe si kur të mos më kishe dënuar, edhe si kur të mos më dënoj e kur, di, or filozof, se unë do të zgjend të shkimin e njerëzve të lirë. Ky është vullneti im. Kjo është vdekja jote, vdekja jote. Më lejo të thomë o njëri shëmtuar se ti e njëri u më i bukur. Lam të mirë, Klea. Unë jam i lirë, i lirë. Askur dhe askush do të prekin më trupin tim. As kam gjiku i Etiopasit, as duart e tua, Klea. Unë vetë do të shkoj të ashtit të hidhem në humner. Di, Orksant, se që to njëri është pjekur tashmë për të qeni lirë, për të dhenë dhe jetën për lirin. Unë e ndej jam i papjekur për dashurin, i papjekur për jetën, në dreq të venë. Unë jam i lirë. Dhe ai u shqua në atë kohë që ishte me neve, jo vetëm për këtë dashurinë e tillë, po edhe për një pjesë tjetër e cila ishte në këshillin artistik, në repertor, në tryezën e drejtorit. Në aprovimin, për të aprovuar. Dhe nuk e ngiste njëri me dorë. Prej kosh, dhe kjo që Dhelpra dhe Rusht ose Ezopi. Dhe me një sukses të madh për kohën, ajo çfaqe mund t'i dhënë 300 herë, që ishte një habi për atë kohë. Kam më shku disa herë me pa Dhelpra dhe Rusht, për fatë madhë ka ardhe në Shkoder. Që në atë periur në Shkoder binë të borë, e publiku Shkodera nuk pyte se binë të borë, të të kena Dhelpra dhe Rusht dhe borë, sa të dush, një gjanë shumë e madhe. Mos na ikni. Në këtë kulm të pjekurisë, Mihal Urasi ndjeu nevojën për t'ju kushtuar identitetit kombëtar, duke vënë në skenë kryesisht dramaturgji shqiptare, si ushqim shpirtëror të domosdoshëm për spektatorin e vendit. Kështu mund të renditim Dragoi Dragobis të Xhemal Brojës, Rrugë të Tërthorta të Qamil Buxhelit, Tri ditët e Qametit të Luan Qafzezit, Banorët e shkallës numër 6 të Kindushit, Cuca që korriti i malet, Eloni Papës,
në teatrin e Shkodrës, e të tjerë, të tjerë. Nuk e kishte ai zakon që të zgjatë provën. Ai ishte shumë herë i kënaqur me ne, jo pse ishim të mirë ne, pse ishte i mirë ai. Mënyra se si na jepte ai rolin, ai ishte një gjë e rrallë. Dhe kishte marrë ca kartuça këtu në cingareve edhe shkruante atje. O mi tha që thoshin, po pse me ata kartuça? Hypni në skenë, bani qefin tuaj, thotë, unë e di vetëm ne pse i marrë këta kartuça. Dhe i shënonte mizën skenat. Po qa shënonte mizën skenat, a keni paratysh? Shënonte vlerat tona, do të them, ose dëshirat tona, ose instinktin ton, se si e të shimë ne në për skenë. Dhe ishte i knaqën, thote stop deri këtu. Ta shi këtë moment që keni bëju, do të korrigjojon. Edhe pas e kure korrigjon të aja, ishte me të një mrekulli. Dhe për fatë keqë aja kishte një titull shumë të bukur, Cuca që koriti malet. Dhe duaj vun Cuca që koriti malet. Mes këtyne tjerave, gjatë në biceda me Mjalla që ishte një mirë kuptim, që dita për sritës. I thë Mjalla që po kjo vajzë që është me shkëmërët me emancipimin, mërët me shkollën, edukimin e shkollës, hapë shkolla. Shkon në kurullë, kujtoj të shikëtu atë filmin e Ismail Kadarez, Dasma, e tjere, Pse ti nuk i ke vu një dashnor? Se kjo është shpirt femnet, më ke ba mashkull. A ishte aq e elektrizum, aq deshi që të kthej dhe herë më rapsh që të vend të mu një personaj, që vërtet unë isha gru, isha femen, që e kam edhe dashuri, ba edhe dashuri. Kisha një idil të vogët, jo të seksu. Luarasi, falqie së holë muzikore e mjeshtris për kompozim arkitektonik të revizive, arriti një sukses të jashtëzakonshëm, duke u vënë për herë të parë nga një regjisor shqiptar, një kryevepër botërore klasike, operën Carmen, realizuar me trupën e teatrit të operas dhe baletit. Edhe këtu, Luarasi solli risi, duke futur elementa aktrimit tek solistët dhe kori, si dhe duke trajtuar minsa skenat të kursyera, por tepër domethënse për lëvizjet skenike dhe gjendjen e personazheve. Pas Carmenit, gjithmonë me synimin e këmbulljen për vepra kombëtare, Luarasi vuri në këtë teatr edhe operat shqiptare, Pranvera nga Tishdaia dhe Përtej Mjegullës të Pjetër Gacit. Në vitin 1966, Mihal Luarasi u qarkullua në teatrin Andon Zako Çajupi të Korçës. Pas Mihalit, pas Sakohësh, edhe Edi. Të dy ata gjetën në Korçë, jo vetëm mikpritjen e gëzimin e korçarve, por edhe kënaqësinë e trupës aktorëve profesionist të etur për punë krijuese. Ai erdhi tek ne me të cilëtërsinë e tij të madhe, me të kujdesin e madh që kish për të mos e ashpërsuar kritikën ndaj aktorëve, por për të qenë gjithnjë tolerant edhe dorë lëshuar në mirëkuptimin e tyre. Dhe kjo gjë krijonte me të vërtetë një atmosferë artistike për të patur zili. Kishte një përkushtim të tillë në zbërthimin e materialit dramaturgjik që ne nuk gjenim dot le që ishim njërë të dëshëruar të dëgjonim kur ai na fliste, të dëshëruar në shpegime dhe kërkesat e vetë regjizorale, duke filluar që nga procesi tavolinës, edhe unë të një jam i bindur që procesi tavolinës është baza e punës profesionale për arritjet e teatrit. Dhe Mjalla që në këtë mes ishte një specialist i përkryer, do të thesha. Do me thënë, duke e gërshetuar bukur artin e të paraqiturit, me artin e të jetuar i kur themi, për të gjetur edhe veprimi konkret aktoresk që është baza e punës profesionale teatrit. A i kishtë një afsi tilë komunikimi që ndikonte edhe në përshpejtimin e procesit të krijimit, por dhe në realizimin e sukses të shfaqeve të tia. Mund të themi pa e tepruar, se në Korçë, Mihal Luarasi vuri i pothuaj tërsisht në skenë vetëm drama shqipe, duke e kthyer teatrin e këtij qyteti në një laborator krijues, ku arriti të eksperimentoj dhe realizoj misionin e tij regjisorial aq të ndërruar, parashtrimin tek spektatori i nevojës për pastrim shpirtëror e mirëkuptim, për tolerancë, përgjegjësi morale e qytetare. Mjallaqi në teatrin e Korçës ka vënë vetëm veprat shqiptare, duke filluar që nga Rushdiu, duke filluar me Laçon, me autorët e tjerë. Por shfaqja që kurrëzoi plotësisht moton e Luarasit për pastrim shpirtëror
e përgjegjësi morale që theu rekordin e numrit të spektatorëve, ku Mihali arriti zenitin me regjinë e tij, ndërsa Edi me interpretimin e saj, dhe ku ata të dy provuan lumturinë, ishte shfaqja famëmadhe, Njollat e Murme, e Minush Jeros. Njollat e Murme. Aty Mihali kishte krijuar edhe rekuizitën. Është një akuarium i madh me tre peshë të kuq, sa personazhe ishin në familje, të cilët projektohen në mënyrë të fuqishme nga fanari, që është drita e partisë, dhe që si të hutuar ecin në ujë dhe përplasen në murat e xhamt për të treguar se fati ynë është ky, deri këtu ne nuk mund të dalim dot nga ky basen. Pikërisht këtu u përsoll shqetësimi i shoqërisë shqiptare nën diktaturë. Në rolin e personazhit kryesor të dramës, Leas, Edi Luarasi shpalosi aspektin njerëzor të figurës, përpjekjet për të përballuar raportet e vështira me të shoqin dhe të birin, presionin e ardhur nga opinioni konservator, që ndërhyn të dhunshëm edhe në marrëdhëniet më intime. Me këtë rol, Edi Luarasi mori medaljen e artë si aktoria më e mirë, ndërsa regjia e Mihal Luarasit në këtë shfaqje meritoi flamurin e festivalit të teatrove. Hëna mbas të dielës së flamurit të festivalit. Po. Në njëftojnë që shukë e verë kërkon të shofi qfaqen nesër, se nuk ishte këtu, se ka parë. Po. Kure panë gjithu vekjit e tjerë, edhe do të faqë, për shumë, po, nesër është e harë, nuk vinë së këtore të harë. Unë të harën duha të shofë, thare. Po. Se shë më tha një gjëtë, e kishin gabim, tha, që më tha në mua, tha, se që ka një kreqë këtë vogël. Kjo qfaqe, tha, nuk ka, tha, një kreqë të vogël. Po kjo është një qfaqe fund të e krye armiqësore, tha. Ata u nisën të bëjnë një qfaqe të mirë. Dhe ishin në Korçë dhe do vinin në Tiranë në festival dhe u preokupuan që të bëjnë një qfaqe të mirë dhe ja rritën kësaj. Por në asnjë mënyrë nuk deshën që mirë për fatkeqësia që e që e dim të gjithë. Dhe për herë të parë, mendimi im është që u pa një lloj kontradikte midis dy udhëheqësave kryesorë të asaj kohe, që të shtunën e lavdëroi i pari dhe i treti, se dhe i treti, ajo që trashëgoi më vonë sistemin. Është fjala për Ramiz Valin. Ai e lavdëruan, të dielën u bë pushim, trupa e Korçës donte të ikte në dihet kjo histori në Korçë, u thanë jo, do rrini këtu dhe e dhanë shfaqjen të Hënën, gjë që s'bënte vaki kur, sepse të Hënave, teatri dhe berberët bënin pushim. Dhe u dha shfaqje të Hënën dhe ndodhi ajo që ndodhi. Për dramën Njollat e Murme, të Minush Jeros, kje ka dhënë Mjallaki në skem, dhe kjo mori flamurin, atë flamur e sollën dhe e kisha unë, që atë sa e sollën nga Tirana. Dhe për që di, ditën e dytë të tretë në basi u shfaqin në Tiranë, natën më ngritën edhe erdhën më morën. Tha shumë, përse e mirë, ne e ruaj unë. Të nesën e në mëra vesh përse e ndaluan, u dënua me të pa drejtë, realizohi një shfaqje shumë të bukur
Një shfaqje me të vërtet kjo, ku Edi edhe Vangjush Furgji ishin të përsosurat, po i tërë kolektivi. Prandaj, shfaqje edhe fotografi nga Mjallaki mos kërkoni se nuk kemi për të gjetur. Mihali e ndjeu se tashe tutje, vrejtja që kish marrë nga ambasada jonë në Hungari, për poezit lirike të botuara në Budapest, nuk ishte më plasaritje, por një qarë, goxha e dukshme. Me gjitha të, nuk u tërhoq. Vuri në skenë dramën të pamposhturit, po të autorit Minush Jero, ku Edi Luarasi luajti një rol sa epik, aq edhe sublim. Por edhe këtë shfaqje, ja quajtën si shenjë karshilloku, demek, që është kjo të pamposhtur, pas njollave të murme. Babush, cili ishte gabimi ideologjik i të pamposhturve? Vetëm se ishte shfaqje e bukur. Shfaqje e bukur prenderojë dhe përte kjo është armisore. Të nisëm nga kjo, thaj, Veroza. Për qëfar gjeje, tha, këta janë të pamposhtur? Kujt? Të pamposhtur dhe kujt? Më thënë të pamposhtur dhe partijës, thonë janë këta. Ha? Këta janë të pamposhtur, thë. Tjetër këtë kuptim, s'ka kjo, tha, të pamposhtur. Vese për të reguar që ne jemi kaq të fort, kupton, në krimtarin ton, sa bëjmë gjëra edhe kundër partisë direkt. Më 1971, Mihal Luarasi emërohet pedagog në Institutin e Arteve. Aty vënë në skenë me studentët dramën Mosha e Bardhë të Drit Roagollit, teksta si pedagog jep lëndën e të folurit skenik. Ndërkohë, ai boton studimin të folurit skenik, i cili shërbeu si tekst universitar për studentët e aktrimit. Duke punuar pa u kursyer dhe me nivel të lartë artistik, ai e parandjente se ndonse nuk ja mohonin vlerat si regjisor. Atje lart, shikohej me sy jo fort të mirë. Dhe parandjenja i doli. Censura ndaloi në Teatrin Kombëtar si të papranueshme dy shfaqje të Mihal Luarasit dhe njëkohësisht dy rolet e Edit. Por roli që më ka lënë më tepër mbresa, dua të them mbresa në kuptimin e mirëfillt që unë arrita ta marr një pjekuri aktoreske. Pjekurina aktores ka qenë Orfeus Bretenfer, i Tennessee Williams, e kam parasysh, me Kerolin. Ajo që faqe arriti deri në, dhe më thënë, në provën e fundit që erdhe në... Në kam padu fatin të shof. Nuk u dha. E di. Ka qënë, mos ka bo, mas festivalit 11, pas ajo që filloj ajo lufta në fushën e artit. Umur vesh kjo po vesh kjo pjesë. Dhe erdi nga Komiteti Partisë, dhe gjithë Komiteti Partisë me në krye Manush Peftiun, edhe erdi për të ndaluar këtë shfaqe. Sigurisht atë natë pati debate jashtëzakonisht të mëdha. Ismail Kadareja ishte pro që kjo shfaqe të jipej. Me në fund ai kishte marrë urdhër që kjo shfaqe çfarë ishin pjesë huaja. Mos i pesh edhe kështu u gropos. Pra roli jot më i mirë s'ka dalë në publik. Ja, nuk ka dalë në publik, edhe që roli im i fundit. Pra, me sa dukej, në ferë po zbriste, jo Orfeu, por qifti Luarasi. U desh dhe festivali i 11 i radio-televizionit në regjinë e Mihalit dhe prezentuese Edi Luarasin që t'i vinte të vullet tragedisë të tyre. Pas festivalit e 11, ndodhe i tsunami që mbyti çdo zë me prirje lirie për kundër metodës e ngurtë socialiste. Mihal Luarasi ishte ndër viktimat e para. Regjisori shuar, që kishte bërë histori në teatrin shqiptar, që kishte shkëlqyer me shfaqjet e kryeveprave botërore, në drama e opera, regjisori që kishte prekur plagët e shoqërisë sonë, duke ngjitur në skenë e duke u dhënë jetë dhjetra veprave të dramaturgjisë shqiptare, regjisori me kulturë universale artistike, i vlerësuar me sa e sa çmime kombëtare, ju mohuan të gjitha brenda një çasti, kur këti, artisti të popullit,
i than, në emër të popullit, i e i arrestuar. Dhe sa kaq, i hodhën prangat dhe përfundoi prapa hekurave. Tragedi e madhe e familjes Luarasi. O Zot, por ne nuk mund ta imagjinonim që aktoria e mirë njohur Edi Luarasi do të sakrifikonte, do të largohej nga teatri, do të mposhte çdo ëndër shpirtërore, do të duronte çdo pasojë për fëmijët dhe veten, dhe me djalin e vajzën e vogël për dore, do të shkonte të takonte në burg për të mos u ndar kurrë e për ta mbajtur me kurajo shokun e saj të jetës. Mihali vuajti vite të tëra në burg. Edi vite të tëra e në çdo muaj i çonte ushqime, ndonse me rrogën e saj si rroba qepse, me zi mbante veten dhe fëmijët. Ditën ajo e kalonte si e kalonte pranë makinës së qepjes edhe me zgrave që punonin me të, të cilat e admironin në heshtje për qëndrimin e saj dinjitoz. Por vinte nata edhe ajo me zi e përballonte. Ndërsa Mihali natën e kalonte ndryshe, nuk përfytyronte ç'kishte krijuar, por atë që do të krijonte bash atje, brenda në qeli. Në ato kushte, e vetmja mundësi krijimi për të ishte poezia. Ajo nuk e linte të ndjehej i burgosur, por më i liri në botë. I bënte dritë në terrin e natës. Edhe kur ditën e nxirrnin në obor, Mihali i përsëriste vargjet me vete, që të mos i harronte. Mbi 2 vjet i mbante në kokë, duke i përsëritur, gjersa poema shkundin gjumin prej qepallave, u shkrua në ca fletë cigari dhe fluturoi për te i mureve të telave me gjemba, si një zgalem lirie. Shkundin gjumin prej qepallash mendimet, e ndaluara pem nga druri dijes, dije mbledhur në urtin e kohrave, me ndeshe mallkuar e mendjeve tona, që mendi mendimet e kopshme, vullnetet e lira, ndrydhur e shtypur, me gardhet e hekurta. Magjia e artit dhe fuqia e dashurisë i mbajti në këmbë Mihalin dhe Edi Luarasin, të cilët nga heronjë të skenës u bën heronjë të jetës. Toni, si ishte jeta juaj mbas daljes së babait nga burgu? Jeta mbas daljes së babait nga burgu ishte, dhe mund të themi, filloi jeta normale familjare, sepse deri atëherë praktikisht unë s'kisha pasur babaze, kur u fut babi në burgu isha 7 vjeç, isha goxha i vogël. Dhe pasaj u kur i kthye babai në një mosh që unë isha adoleshent. Edhe ishte duhej një baba në jetën time, në jetën tonë, Kështu që filloi jeta komplet e familjes komplet, siç ishim ne. Ne na u desh shumë babai. Dhe u lumturuam sigurisht kur ai u kthye në shtëpi. Kemi qenë shumë të lidhë, jemi lidhë shumë me njëri tjetërin. Edhe ishte domosdoshme, sepse mos haro se ne nuk mundëm pasaj as të studionim, të shkonim shkollat larta. Dhe po kishim këtë dekanin në shtëpi, kështu që plotëson të atë mungesë. Ne i plotësojnë që këto mungesat e shkollës. Në basi doli nga burgu, një vit e gjysë, dy nuk i dhanë punë e sorolastin, ishë një loj dënimi dytë, më të temi kështu që. Po ishte normale kjo në atë sistem, si ishte një gjë e veçantë. Pastaj i dhanë punë bojaxhi, luajnë të shkollat e kryeqytetit e kopshtet. Mami ishte robaqepse, në robaqepsi. Më shduan kështu për një kohë gjatë, po thëve mami u bë robaqepse e mirë dhe e la robaqepsin dhe qepte e vetë në shtëpi. E kështu shkoj deri në vitet 90, kur erdhi demokracia. E kemi takuar një herë kur ishim me një dramë në Tiranë. Ajo ishte me disa kova në duar që vëllyen dhe në komunale, edhe në thanë, ne e takuam në rrugë, rastisht. Thanë, pse e takuat? Edhe të themi të drejtën, në të tila kondita ishte Mihallaqi. Babi kishte shumë miq në Ungari, të cilët e pritën krahapur,
dhe ndihmuan në të gjitha drejtimet. Aty babi u mor me aktivitetet ndryshme, u pati edhe aktivitetet artistike, u mor me teatr dhe atje. Shkruante artikuj, intervista të ndryshme. Përkësime, me përkësime është marrë shumë. Më 1995, i ftuar nga Teatri Kombëtar, vjen në Tiranë dhe vën në skenë dramën hungareze Hekurat. Vërtet, nuk do ishte i keq ky pazar. Kam parasysh që mami është aktivizuar e ka marrë regjisori Gzim Kame tek drama e Duremakut, vizita e Damës Plake. Ajo që këshimi triumfal, më të temë, këshimi i mamit si aktore, ishte një gjë shumë e bukur nga të gjitha drejtimet, edhe si realizim profesional, si pjesë e bukur, si e vënë në teatr nga Gzim Kame. Gjithashtu dhe interpretimi i mamit, po edhe nga ana psikologjike, ajo ndikoj shumë pozitivisht në ngritjen e moralit të në përgjësit tonin. Por unë vendosa që të kthehesha një ditë. Ja pra ku erdha. Ata erdhen atë det të malluar dhe të etur për gjithçka. Nuk linin ngjarje artistike, pa frekuentuar, e ndjenin veten të përtërir. Mihali ishte i pranishëm në çdo premier, por për mbarvajtjen e Teatrit Kombëtar, nuk po rreshte së dhëni mendime të vëra në shtypin e ditës dhe emisionet televizive. Ishte i preokupuar, tepër i preokupuar, për fytyrën kombëtare të artit skenik në këtë tranzicion të vështirë, kur teatri quhej kombëtar dhe vinte në skenë vetëm pjesë të huaja, kur regjisorët nuk i afroheshin dramës shqipe, kur Ministria e Kulturës nuk ishte asnjë evidencë për dramaturgët tanë, kur drejtorit të teatrit i qonin autorët veprat e tyre, dhe ato mbeteshin në sirtar, pa përgjigje. Edhe kur paqja edhe dikasteri nga vari teatri nuk u zgjua nga gjumi, atëherë, ky korifej regjisurës shqiptare haroi moshën dhe me energji të habitshme, duke ndjerë thellë përgjegjësinë e lartë artistike dhe qytetare, u shndrua vetë në një institucion. Arriti të shkruaj dhe të vërë në skenë tri dramat e fuqishme, Gomone, Korbi i Bardhë dhe Dashuri. Me konfliktet të mprekta shoqërore e politike të kohës, ku me stilin e ti realist të konsoliduar, vërtetoj se si mund të korë sukses, jo më pak se të huajet, drama shqipe. Profesor, me Gomone, në cili ishte mesazhi që doni të jepni? Po, kur shkruar ky libër, Gomonët ka qenë në rendin e ditës të gjithë shqiptarë, ku do që ishin, sepse gomonët ishin ikja. Të gjithë kanë zgjedhur braktisje në vendeve të origjinës për të shartuar në vendet e pëllëkut. Në Gërmadh nuk ka si fjalë, as gë ka smek. Jemi në ilegalitet, për ndaj është Gërmadhës mos guzoj të dalë njëri. Për çdo problem, do lidheni me mua që jam të rotë. Unë jam Karonti, a i që do të hethë më ta. Tek drama Korbi i Bardhë, profesor. Keni trajtuar problemi? Problemi i korrupsionit në nivellet më të larta të drejtuesve të shtetit. Gjithë arminjëve të pushtetit popullor të dënuar me vdekje në 26 vjetë. Është problemi i kërkimit dhe i gjetjes së njerëzve të dashur të ekzekutuar me gjyq ose pa gjyq, gjyq është jashtë zakonisht të vështirë. O,
Ti njeri, ti! Ti kujton se ti që bërë, që pande se di ku shje. Sa do lartë që të shkoshti, e sa do lartë që të jitesh mos haro kur se ku shje. Mos haro kur se nga vjen. Sepse ai që haron se nga vjen, ai zdin se nga shkon. Miqtë mi, që fati na mblodhi në këtë stre, më falni se ju lodha. Atëherë e gëzuar, ta bim për jetën, ta bim për dashurinë, e të mos harrojmë. Njerëzit nuk pushojnë së dashuruari kur m'plaken, por m'plaken kur pushojnë së dashuruari. Gëzuar! Me botimin e librit pamflet, Teatri Kombëtar në Udhkryq, a jep alarmin dhe shpalos gjithë shqetësimin edhe mendimet e ti të vyra, se si duhet të dalë nga ky Udhkryq. Gjendja e sotshme e Teatrit Shqiptar, duke folur me dashurinë që kam unë për vendin tim edhe për teatrin e vendit tim, është problematike. Nuk është gjendur gremësi për të futur në shpirtin shqiptar të gjitha kohëve, në mënyrë që me këtë të pasqyrohe edhe në regjizurën e sotshme. Mua kjo më shqetëson për teatrin shqiptar sot. Për kë bëjmë teatr ne? Ne bëjmë teatr për shqiptarët, për publiku shqiptar. Një mik i tij i tha, po deshe që në funeralin tënd të vinë njerëz, mos shkruaj më kritika. Luarasi qeshi dhe i tha, këta të sotmit, letë mos vinë, pres të më sjellin ndonjë lule ata të nesërmit. Dhe e vërtet, ndërsa të moshuarit si ai, jetojnë me kujtimet e së kaluarës, ky i moshuar pa mosh, jeton me të ardhmen, i bindur se idet e ti do të vlejnë një ditë.